changes real to one. Dhe thoni, what? Eva në YouTube? E lash vjetori, sepse vjetori ka shumë vlogmas, ka shumë video, ka Holy Jolly Week, ka Angela. Dhe me thoni, nuk është se kishte... Nuk është se kishte në një super atmosferë festive, se si që din vlogmas e do atmosferë festive. Me qësë shumë ka YouTuberet e mi atë preferuara, po bëni vlogmas, nuk po bëja asë gjë. Po më bëja TikTok. Shtu që me keni parë në TikTok. Dhe thash, po më ups në fali. Vlog sot, më gjithë se më kërë shkajtur Eva kur do bësh YouTube, kur do bësh YouTube. Se ka shumë nga ju që i përqenë shumë video të mija në YouTube. Dhe unë po e bëjmë këtë sot që është data 31 dhjetor. Dhe unë dhe Mari i vinisur për në fjerë. Po festojmë 31-shin të mami dhe të babi im. Dhe 1-shin të mami dhe të babi Marios. Tani jemi rrugës, shtore 9:30. Është koha shumë e mirë këtej. Në Tiranë binte pak shi, sa dolëm nga Tirana, dielli të çan. Dhe unë do përpiqem që unë këtë ta bëj një vlog. Nuk ju premtoj, ndoshta nuk del kur, po do përpiqem që të kap copëza dhe ta bëj një vlog. Se do shkojmë tani në fjellë, shkojmë tani në fshatin në natën e gjyshit. Do të them, do bëj maksimumin tim. Edhe kështu. Po, do shihemi më vonë. Aty kam çantën, kam gjëra, ndoshta ju tregoj edhe se çka ka aty brenda. Ishte një gjë teknikë interesante. Ka marrë ca panetone, ca gjëra në shfjer, do të shifë një rrugës. I ka tani, të shifëmi më vonë. Ju thash që këtu është diell. Jemi akoma rrugës, por ka bërë një gloss të rritë e kesen, si është kjo që provova tani. Edhe ka marrë këtë që me vete. Që t'ja tregoj praktikisht qërë ka të takthim kamerën e anë tjetër. Kemi këto 4 furçat që unë mendoj që më hynë në punë dhe jam baziket. Ky është ai glosi që mua të kenset që ka edhe efekt fryrës në buzë, po nuk e di se kam provuar në njerë. Pastaj, këtu brenda kemi një paletë vogër dhe kam marrë këtë specifikisht sepse kjo është i ka të treja brenda dhe blush dhe kontur dhe highlighter. Pritëse të mundem të hapë, më vonë. Kemi SPF në tip të preferuar. Kam marrë gjelin e vetullave, po kam harruar furqë, që nuk do me në punë, se s'kam furqë. Një setting spray nga Teknik. Edhe BB krimi, që është kjo ai që përdorën, që është realisht shumë i mirë. Krim burritos. Ka që ka këto brënda... Oh, jo, pas ka dhe konturi. Shumë i mirë kjo kontur stick. Është kështu. Kristi se ua të rëgjë pas taj ua hap. Kam edhe blashi, si arëva unë blashi më të bukur në bot. Ky është blashi më i bukur në bot, që gjasi manikyr. Ja, kontur, highlighter, blash. Gjithë si, u ka marrë blashi ti... djekse në buzë, dhe po nuk e di ka efekt fryrës apo jo. Me gjithë se buzën si për e kam shumë kohë, nuk më mërë përsi për asë një lip gloss. Më mërë përsi për vetën filleri. Flak koha. Shumë e mirë koha. Ama kjo shumë bukur, shkoj një saj bukur është. Shumë e bukur. Edhe ishë lirë, asë 4.000 lekë. Kështu që... My besties, shemi në fjerë, sa kafe në kemi pili, kemi për gjitha. Tjetër? Sa në më rritëm, do nëmë gjatë shportën edhe këtë. Panetonën edhe të tjetë i kemi për në nënë, ma e për muatë i qeska? Meret i shportën. Ha. Come on, come on, kam arë dhe botanje në klevit se duhet ta lanë të erdhëm. Heri, që të tërë mba vë domja. E, të mbaj mami në bërë shëtë dhe një shëtë. Erdhëm në shpi, pas kanë dirë nga po shi në onda. Kam s'jelë të dhurat, ama. Ua, ke edhi do të gjyshi në dhurat? Po. Moj nuk të djerë ty! I kështë rrëzën zua parë në me...
Nuk do të dali. Po ta e pun. Po ta e pun. Dhe ka da i. Dhe këtë vete bërë? Vetë me të qëtë e mija e kam. Të lumët. Kam ardhë në shpi tani, po këta nuk janë fare bashkëpunus, asnjëri nuk do të dali. Kështu që unë nuk do të nxjerr. Ma kjo nuk është fare gjë e shëndetshme, sepse përderisa unë jam një TikToker, ti duhet të dalësh. E mirë bëj aty si me mece. Kështu që varja, do më shifni mua që më shifni gjithmonë. Dhe shpinë time. Më thyë dhe thoi, më morë dhe mësysh. Tani unë do provim baklavën e mami tim, që ka bërë dy baklava dhe një kadaif, së është duar arë. Unë i kam gjarë mund, ja kam këput kokën. Ha? Baklava janë gjithë kjo. Kjo është ndryshe, kjo është ndryshe, të dy janë shumë të mira. Okej, ne ishim në shpi, ndë një mëngrën baklava, ndë i këtej, tani dukim në fshat, të kam nërën dhe gjyshi në fshat. Do shkojmë ative dhe do t'ju marrë me vete. Vllajim sot ka dëgjuar njërë bën 100 vjeç. Bën 19 vjeç. Bën 19 vjeç. Kështu që let's go. Tani ne kemi ndaluar. Tu na po çojmë të pimë një kafe sepse shkojmë te nëna te gjyshi. Shi sa pamë e bukur. Mamë dhe kafen ka pimë. Tani jemi shumë afër fratarit. Që është fshati ku është nëna dhe gjyshi im. Në kurtrizari, dhe rapi. Shumë natyre bukur. Pa varsisht që po kanë shkatra pa të mali. Në së ka problem. Sa bukur. Nuk jemi që kërë është fratari. Fshat jemi, të shumëm që ka në nga këtu. Ka dhe i! Më vëtes për fshatin. Shine na. Kam bjell salat. Qep të njoma. Kjo këtu shkolla. Biletët të mja të bukura! Tani, jam në shtëpi. Të nëzim pak dritën dhe të të tregoj se qa kisha marrë me vete. Kemi një fake Christian Dior. Kjo është e Marios. Kam marrë pijamat. Kam këtë të fytit. Kur kam këshu bezdi në fyt, kam kyqen. Kam marrë pijamat se i kam meqimeqi me mamin dhe dobi foto. Syzit. Kam i drejqë nga apet kjo. Së përnda ka girls. Gjyra gocash. Karifusa. Vërta dhe lagura. Pasin. Që nga hapë. Kaq. Shë që e kam bërë dëzësit mamit këtë dujt një mëndje e madhe. Për të mësuar mëndjet e voglet i kemë shumë se aqë gëzua shtatë marsin. Mërsa kjo është e imja ma ka pas bërba bithurat. Kur kam qënë 5 vjeq. E dashuroj. Ishtë dhurata ime preferuar. Jam shumë e lodhur. Që vemi të këpar dy në dark. Do bëjmë kafe turke. Ujo, mami dhe shqit. Që i broni këqa? Ma si njizet kjo. Ok, ne tani do dalim në fjert math, pim një kafe. Marim dhe dorë të në vlajtim, si si që thash ka dhindje. E dhe kështu, pim dhe një kafe, shkojmë dhe qarë bëjt në fjert se dhe në shkis po në arrijej. Qasem shef mami tani nga balkoni që po bëjt edhe primin. A do ha ta ham ne ato? Po shatë.
të dhe pas këtë e pas kemi gati këta pjesë. Êshtë bërë plancë? Do dhe e qëmë. Që i mami më ka vënë drita në balkon. Ka vënë balkonin për të bukur. Ta në gjërë që papi mi bërë me duart e veta. Ta një ne këto bërë nga bërë shtrojmë. Hajtë zërë shumë fëtot. I love you guys. Nemi duke shtuar të avullinën, por do të të temë që kjo është jamë e në botë. Këto janë të mbushura me bacon, me grana dhe me gruda. Imaginojeni pak vetë që ka bërë babi im këtu. Do, rishmi dhe të në gjithë për jashtë. Shumë mërë. Juhu, dhe babi të në rije. Flas me njerëzit. Ne po ikim tani çdo tani. Sa vjen eri. Na ka fut mami me vete shumë gjëra. Po të ngrën, po të kishë shumë të gëja. Sa që të sjeni. Kepi në makinë dhe ikim në shpi tek në Tiran tek mami babi marë, jo se nga vërtën edhe ata. Kam këtu një gjesë plot me snack, kam dhe kafe, se nuk do argjoj lek në datë një, këshu më vendosa, deri në orën 12. Që që të gjejmë kafe mion. E gjeta. Unë kam ardhur në Tiranë, po duhet të them që këtë lulen, ma dhuroj nëna. Është lulje e fatit. Nërsa këtë vasën ma dhuroj babi, babi im këto i bën vetë, i ka bërë malqi me nuk e di. Miran këto gurët rrugës, po do t'janë gjisë, nuk ka problem. Shikoj një pak saj bukur është. Edhe lulja. Ta një unë stik do më dhe kjo do në gjeshu, nuk di qa do bërë, s'kam pas në njëherë lulja. Ok, ta një jam në shtëpi, kemi filluar punën, ka vazhduar jeta është data 2. Kështu që unë pa e mbërë këtu këtë vlog, shpesoj shumë t'i vërqej. Në qofë se do një akoma vlog, së më thoni në komentet, pak në të postoj një javë, di që kam në pak gjë. Pak pas dore, për kishë kam pasur shumë punë, jo TikTok-u, jo puna. Më thëmë duhet të lë punën që bëj që t'i përkushtojnë videove. Gjë që s'kam dhe më t'abi për momentin, do shta më vonë. Ju dua se këtu ka shumë djetë dhe nuk kam vendosur asë të pëfë. Lë vjollë shqivim në video në radhës. Më thëna i të më ndishtë në TikTok që jam super aktive për ditës. E ba, me 3 A. Si ari ju.